ishte më pak. Unë mendoj që po ta thras dhe njëherë do e ngren dorën të 711 vetat që janë të ndarsuar në Partinë Socialiste sot. Dhe do ta nisim nga e para. Po ti thua ti do ngren dorën ata që janë këtu. Çështja është që është shumë e rëndësishme për ne, realisht që në këtë proces të bëjmë një punë sa më të mbarë edhe të kemi një përfshirje sa më, do me thënë se forca shtreja, mëndjesh më të fresta, pavarësisht moshës në Partinë Socialiste, por që ky proces nisi mbar, nuk duhet ta jap unë kartën e parë, duhet ta japi Pandeli Majko, nuk diskutohet kjo. Dhe zakonisht ka dhënë kartat për djemt, po këtë herë do japi kartën për një vajzë. Edhe duke qenë se sot hapet kjo, po themi, fushat e logaridhënjes dhe antarësimeve vendore në Tiranë, atëre Pandi do japi kartën e antarësisë një tironse me pus dhe me carat. Nuk para jam shumë i mbarë me thënë drejtën se atyre që u kam dhënë janë zënë me këtë dhe kanë ikë nga partia. Eri Meneri. Me mbarësi. Edhe dua t'i uroj të gjithëve mirëseardhjen familjen e madhe të Partisë Socialiste. Si që shikoni, ne hedhjem edhe presim batuta në distancë, mëse merë një seriosisht atë që tha që është miri se sa unë, ka qeft jetë miri, po të dëshira është. Kishin një dy zëvëns ministra atje, thanë, kjo lindje e fëmive do jetë me inspektorin tatimor të dhoma lindje, se mos në bëni tila gjera, tha, aman se nuk do lindit dynjaja. Por, sincerisht, është një nga iniciativat më njerëzore. Dhe është ka që veçantë që kjo logo e gjithë dhe mëndja për ju fillon me kujdesin për nënën dhe për fëmijën dhe është një mirëse ardhje për gjithë ju që sot rokitët në Partinë Socialiste. Përshëndetje të gjithëve, unë jam Eri Meneri. Ju falenderoj me zemër për mikpritjen e ngrohtë në familjen tuaj të madhe. Dhe i besoj shumë fort se kam bërë zgjedhjen e duhur për të qenë pjesë e kësaj familje e cila do të na çojë të gjithëve së bashku drejt një të ardhme më premtuese, pa që nevoja për të marrë vendime ekstreme për të gjithë të rinjtë që të mund të lënë Shqipërinë, apo për nënat që të mund zgjedhin të lindin jashtë, e të tjerë, e të tjerë. Ju faleminderit. Se kush është më i ri, ju mos u nisni nga ditëlindja, nisuni nga pamja. Për momentin jam unë më i ri, por do vi dita që Pandi do jetë shumë i ri se unë, sepse Pandi ashtu ka qenë, ashtu është dhe ashtu do mbetet. Ndërsa unë kam qenë ndryshe, jam ndryshe dhe do përfundoj ndryshe. Dhe e dyta, një ndërhyrje të vogël për çështjen e trimëve që ikin. Dhe dua që edhe në këtë pikë ne të jemi në gjendje të bëjmë një debat që bën sens. Sepse kjo është çështje e cila rëndom si shumë çështje tjera që pavarësisht nëse janë shumë të rëndësishme apo fare të parëndësishme trajtohen njësoj sikur të ishin mish për top. Trajtohet tamam si mish për top
Ndërkohë që e vërteta e thjesht është që në Shqipëri dhe me Shqipërinë dhe me shqiptarët nuk po ndodh asgjë veçantë. Po ndodh eksaktësisht ajo që ka ndodhur me shumë vende tjera në kohë të ndryshme. Po ndodh eksaktësisht ajo që ka ndodhur me vende që në një fazë të historisë tyre kanë emigruar, me popull që në fazë të historisë tyre kanë emigruar, është një histori që nuk ka nisur sot, nuk ka nisur as para 100 vjetësh, ka nisur përpara pak më pak se 30 vjetësh, dhe është një fazë historike që nuk ka lidhje, nuk ka lidhje me shumë çka broçkullitet vërdall, ashtu si kundër, për sa i përket një aspekti tjetër që lidhet me faktin shqiptarët kërkojnë azil, kjo ka një shpjegim shumë të thjeshtë. Shqiptarët dhe të tjerët që nuk janë anëtarë të Bashkimit Evropian kërkojnë azil, jo se kanë arsye politike për të larguar, po se në kërkim të një jete më të mirë, më shpejt, se sa që mund të bëhet jeta më e mirë për secilin këtu, dhe të një pune shumë më të mirë dhe të mirë paguar, se sa këtu, nuk mundot të bëjnë atë që bëjnë të tjerët, që bëjnë kroatët për shumë, që janë antarët më të rritë Bashkimit Evropian, dhe nuk ka nevojë të shkojnë kërkojnë azil, sepse janë pjesë e tregut lirë të punës në Bashkimin Evropian. Dhe nëse shohim numrat, kanë shkuar më shumë kroatë jashtë Kroacisë për të punuar në Bashkimin Evropian, sa shqiptarë nga Shqipëria.